Dhe faktikisht janë 32 milion euro, të cilat do të fillojnë të bëjnë efektive në 6 mujorin e dytë të këti viti. Dhe kështu, kantieri i shëndetësis mund konsiderohet tërsisht i hapur. Umblodh në Tiran Kongresi i tretë ndërkombëtar i shkencave biomjekësore, ku i pranishëm ishte dhe kryeministri Edi Rama dhe ministri i shëndetësis Ilir Beqa. Kreu qeverisë Edi Rama undalte ato reforma, që i konsideroi se ka ndryshuar sistemin e shëndetësis. Fillimisht kryeministri tha se është mundësuar ulja me 30% e çmimeve për ilaçet, ndërsa po vjon intensifikimi punës për modernizimin e sistemit të shëndetësis. Ne e shlyem plotësisht borxhin ndaj furnitorëve dhe sot jemi në kushtet të reja. Jemi në kushtet kur kemi realizuar një zotim të rëndësishëm që të mos lejojmë që shqiptarët t'i blejnë ilaçet më shtrenjt se në vendin e origjinës dhe me heqjen e taksës mbi ilaçet kemi arritur që t'i ulim çmimet në mesatare 30%. I pranishëm në këtë kongres ministri i shëndetësisë Ilir Beqa ka theksuar se në 18 muajt e qeverisjes shëndetësia ka ndryshuar, por synimi kryesor mbetet shërbimi universal. Zoti Beqa u ndal edhe te problematika e burimeve njerëzore, ku disa persona brenda sistemit mbulojnë si sektorin akademik, por edhe atë mjekësor. Por ajo çfarë kam konstatuar me keqardhje është fakti se të njëjtët njerëz më rezultojnë pedagog, mjek spitale publike, drejtues shërbimesh, drejtues teknik në laboratori jo publike dhe importues materialesh dhe reagentës. E kam të vështirë të kem një gjykim të plot, sepse të njëjtat njerëz i shoh që veshin për të njëjtën gjë, në mënyrë figurative, 5 palk puc të ndryshme. Në aktivitet marrin pjesë edhe personalitetet ndërkombëtare, në fushën e mjekësisë dhe teknologjisë së fundit, në shkencat e mjekësisë.